Shikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje, mirë se po takohemi bashkë në Gjurmët, takimin tonë të përnatshëm nga 22:00 këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni vetëm shqiptar në Skandinavi. Faleminderit të gjithëve që jeni bashkë me ne, e gjithë pjesa që është duke na ndjekur nëpërmjet ekranëve televizive dhe gjithashtu të gjithë të pranishmit në rrjetin social Facebook në faqen zyrtare të Facebook-ut RTV Alpse. Faleminderime pafund edhe portaleve të ndryshme, një nga ato është Traoveci Sot, e cila gjithmonë dhe çdo herë aktivitetet e tona i shpërndan me të tjerët. Unë sonte jam shumë i nderuar, jo vetëm që e kam sonte programin, po edhe javën që do e vazhdojmë me mikeshën time. Jo thjesht mikesh, ajo është drejtoresh e shoqatës së pavarur të gruas Hareja, është pedagoge, arsimtare e gjuhës angleze këtu në shkollën fillore Isa Boletini në Raovec. Pse e them jam shumë i lumtur për arsye se në vizet rurale, si që është edhe Raoveci, sado që është bërë shumë pak kur është mirëqenja, kujdesi ndaj femrës, gruas dhe më pas edhe fëmijëve. Kur them fëmijëve, e kam fjalën pak më shumë tek ata që kanë të themi probleme të ndryshme dhe pikrisht bëhet fjalë për kategorinë e fëmijëve me aftësi të kufizuara, një paralele kjo e cila është në një situatë mizerabël, në një situatë jashtëzakonisht të rëndë, por që shoqata e gruas, shoqata e pavarur e gruas Hareja është duke e menaxhuar. Kush është misioni i shoqatës Hareja dhe kush janë aktivitetet me të cilat është marë shoqata dhe me të cilat po merën dhe e ka në një farë plani që të merët në 2021-ën, sonte do bëjmë përpjekje për ta portretizuar në studio Adelina Paçarizi, thash mikja ime, drejtoresh e shoqatës Hareja. Adelina, mirëmbrëmje, faleminderit që jemi më. Përshëndetje për të gjithë, përshëndetje për juve, përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit Alpse. Atëherë, Adelina, unë paka shumë preka ndoshta dhimbjen më të madhe të shoqatës, por që gjatë programit do flasim, do prekim jo vetëm këtë kategori, po edhe gjitha aktivitetet të tjera. Kush është Adelina në fakt? Na fol pak, kthehemi vite mbrapa, Adelina e vogël, si ka shkuar fëmirje e saj, aje e rritë në një familje shumë antarëshe, ne njihemi, por që audienca dhe shqiptarët tanë të dashur të njihen me drejtoreshën dhe jetën e saj. Po, unë jam Adelina Paçarizi, kam lindur dhe jam rritur në Raovec, vinë nga një familje arsimuar, kam vazhduar studimet, shkollën fillore dhe të mesme kam përfunduar në Raovec, pastaj studimet në degën gjuhë dhe letërsi angleze, kam vazhduar në fakultetin e edukimit në Prizren. Ashtu si që tha edhe ti, unë punoj si arsimtare gjuhës angleze në shkollën fillore Isa Boletini, njëkohësisht punoj edhe si drejtoreshë shoqatës së gruas Hareja në Raovec. Kur jemi tek fëmirie, bëhesh nostalgjike me fëmirinë? Si ke qenë si fëmijë? Ke qenë e llastuar? Ke qenë punëtore ashtu si je sot, e angazhuar? Apo? Nuk mund të them se kam qenë e llastuar, për shkak se unë jam fëmijë i parë në familje, edhe mami me babin kanë punuar çdo herë dhe më zgjatur të kujdesem për vëllezërit edhe për motrën që janë më të vegjël se unë, kështu që kam punuar shumë edhe atëherë. Gjithmonë qysh në shkollën fillore kam dashur gjuhën angleze, edhe kështu që kam vazhduar tutje me gjuhën angleze, kam dashur muzikën rock edhe vazhdoj të dua ende dhe të dëgjoj ende. Ndërkohë, si nxënëse ke qenë e dalluar, përveç lëndëve shqipja, anglishtja dhe gjuhë të tjera, si ke qenë kështu si nxënës? Ke qenë nxënës i dalluar, të themi, në mos më i miri i klasës? Po, edhe pse për shkaqe të ndryshme më dashur të ndroj shkollat, për shkak se shtëpinë kemi pasur afër shkollës shtatorit, do të thonë fillimisht kanë filluar në Isa Boletini, pastaj më dashur ta ndroj, do të thonë të shkojmë në shtatorë, edhe kam vazhduar të jem nxënës mirë. Pa. Diana Tahiri po na shkruan, përndryshe Diana ka bërë dhe po vazhdon të bëj, duke shpresuar që Diana me Adelinën të ke një bashkëpunim Suedia me Raovecin konkretisht për të ndihmuar gruan femrën.
Përshëndetje stafi dhe zotëri me Zahir, mbure me popullin tim, pena është më e fortë se pushka. Falemderi Diana, të përshëndet shumë. Do duhe pa tjetër të bësh një loj kontakti dhe pse jo për të gjetur mënyrat si dhe në qfar të themi do mund të bashkëpunonit dy vende të themi me njëra tjetërën. Për ndryshe, Diana është një sociologi në Suedi dhe është një emër i cili punon me projektet të themi gratë të cilat janë të prekur nga dhunat e ndryshme, qofshin ato seksuale, po qofshin edhe ato në familje, dhe po reagon me gjithë qefë. Falemderi Diana për konsideratën, jo rastësisht të thash, duhet pa tjetër të vësh një kontakt me Adelinën, sepse e di që në përmjet Suedis dhe organizatave atje do keni mundësi për të bërë shumë për ta femra, për ta gra. Pas diplomimit, si ka shkuar jeta jote? Qysh në vitin 98, do me thonë pak gjatë luftës teme, kam filluar të punoj në shkollën fillore Mijal Grameno, tash Faik Sylka, si arsimtare gjuhës angleze, për shkak se në atë kohë, do me thonë pak para luftës, ka qenë mungesë e kuadrit të mësimdhënësve. Kështu që kam filluar të punoj në vitin 98 dhe kam përjetuar edhe unë, i kam përjetuar ato trauma dhe stresin, do me thonë, si është të punosh në presion, në presionin, me thonë, në tyzat e pushve të armikut, të cilët vazhdimisht në monitoronin. Pastaj, pas luftës, kam punuar me misionin e Osobes, në departamentin e zgjedhjeve dy vite, dhe në vitin dhe me njëherë pas luftës, jam punësuar në shkollën fillore Isa Buletini, si mësimdhënës e gjuhës angleze, e njëkohësisht edhe në shoqatën Areja, ku fillimisht kam qenë si asistente në administratë, për disa vite dhe që nga viti 2009, shoqatën, do me thënë, bordi ka vendosur që unë ta menaxhoj edhe ta udhëheqi shoqatën, nga ku edhe vazhdoj që nga atëherë. Dhe pikrisht, sepse krye tema sonte në fakt është shoqata e pavarur e gruas Areja, misioni dhe aktivitetet e saj. E the bordi, kur ka qenë kjo? Kur e more postin e drejtoreshës? Unë e thash që në Areja kam qenë që pre viti 2002, Areja është me lu në vitin 2000 me një herë pas luftës, mirë po njëm kyqër në shoshat në Areja fillimisht asistente në administrat në vitin 2002 dhe dere në vitin 2009. Drejtoreshe pare shoshatës Areja ka qenë Sonja Sadete Dulla, cilë është edhe njëkosisht edhe themeluse e shoshatës, cilën e përshëndes shumë, e cila ka bërë një fund të mrekullueshme, pastaj ka qenë edhe Nazife Ontosi dhe pre vitin 2009, dhe më thonë, bordi shoqatës ka vendosër që t'jem udhëheqëse. Ti udhëheqëse. Qfar thot Diana? Thot të grua me një karakter të larë që e ka sakrifiku sigurinë e saj gjatë luftës për arsimim, je një shembull i mirë për gjithë shqiptarinë. Faleminderit shumë, kjo ishte për ty. Faleminderit. Dhe më thonë, gjatë luftës të arish të themi këtë kulminacion kër është edukimi pa diskutim që është një sfidë në vete. Si e gjetë e shoqatën? Kam përshtypjen që nga roli ky transformim, nga të qenit asistente, më pas si zoja e shtëpis, ka sfida në vete, apo jo? Dhe më thënë që shka e kam arritur me punë përshka këtë gjuhës që e flasë mirë gjuhën angleze, pastaj edhe përshka këtë punës, edhe kam qenë prej punëtorve më të reja aty, po kam qenë angazhuar shumë, kështu që vitë prej viti 2009, kam filluar që të menaxhoj unë shoqatën, edhe që nga të ardhë, me thonë, jemi duke punuar në projekte të ndryshme, ashtu si që përmenda dhe ti, shoqata është formuar në vitin 2000, sepse, si që edhim për gjithë komunë Rovesit, ka qenë mjaft e shkatruar pas luftës, fillimisht, shoqata jonë ka filluar me trajtimin e fëmive dhe grave të cilet kanë pësuar trauma gjatë luftës, dhe me thonë kemi filluar me rehabilitimin e tyre, këj ka qenë projekti parë ku ne jo kemi ofruar trajtime psikosociale fëmive dhe grave të cilet kanë përjetuar trauma gjatë luftës. Fillimisht objekti jonë është ndodhur, ka qenë afër parku të qytetit, ka qenë një objekt me qira, kurse pastaj me ndimin e kuvendit komunal në Ravest, të cilet ne kanë da vendin tokën dhe me ndimin e donatorve të ndryshme, jemi ndoshta shoqata e vetme në Kosovë që kemi arritur të ndërtojmë një objekt bukur të madh
prej 720 metra katror, do të thëmë për të gjitha aktivitetet e tona. Pikë synimet ose grupet e tona të synimit janë fëmijët, rinia dhe grotë. Do të thëmë prej fillimit kemi punuar për këtë grupë tonin të synimit. Projekti parë, tash që ka qenë trajtime psikosociale për fëmijë të traumatizuar, kurse prej vitit 2002 kemi filluar t'i trajtojmë fëmijët me nevojat veçanta. Fillimisht ka qenë, do të flas pak më shumë për fëmijët me nevojat veçanta. Patjetër. Fillimisht ka qenë si shoqëri, çdo herë kemi qenë ndoshta jemi ndij ose të stigmatizuar një farë forme, edhe para luftës, edhe pas luftës në fillim, edhe nëse dikush e ka pas një fëmijë me nevojat të veçanta, janë ndier të turpruar, edhe kanë hezituar edhe të kërkojnë ndihmë, do me thonë e kanë bajtur atë fëmijë të mbyllur në shtëpi, edhe ai fëmijë nuk ka pas kontakt fare me botën, nuk ka ditë se çka po ndodh me botën. Në kështu që neve na është dashur të bëjmë një punë bukur të madhe, ku fillimisht i kemi organizuar, ku kemi dëgjuar që ka dikush një fëmijë me nevojat veçanta, kemi shku në shtëpi ekipi joni përbër për psikologëve, pedagogëve, punëtorëve social, kemi shkuar në shtëpi edhe kemi biseduar me familjen edhe kemi treguar që këta fëmijë duhet dalin si gjithë fëmijët e tjerë, edhe duhet trajtohen, edhe fillimisht kanë filluar të më thonë 1, 2, 3, pastaj numri ka filluar që të rritet vazhdimisht, edhe pastaj prindrit janë bindur se ajo, do të thonë, dalja e fëmijëve, ekspozimi i fëmijëve nuk është torp, nuk është torp ta kesh, prindrit janë vendosur që nuk është torp ta kesh një fëmijë me nevojat veçanta, sepse Zoti e ka kriju ashtu, edhe ne duhet i dojmë ata fëmijë ashtu si i ka kriju Zoti dhe t'i trajtojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu që do të thonë, kemi filluar që nga viti 2002 t'i trajtojmë këta fëmijë. Tash për momentin i kemi 45 fëmijë të cilët ne i trajtojmë, edhe të cilët janë fëmijë dhe të rinj. Në komunën tonë në përgjithësi janë diku 125 fëmijë me nevojat veçanta. Mirë po ne arrim t'i trajtojmë vetëm 45 për tyre, për shkak të bugjetit të limituar të cilin e kemi, për shkak dhe me tonë të vështirësive. Pa, mirë, do flasim ende për këtë temë. Zotri Fatmir Morina, falemderit shumë, thot përshëndetje për ty me Zairsi dhe stafin e Rëtvalp së e përshëndes mysafyrin e respekt për punën dhe vullnetin për ta bërë këtë punë. Suksese, falemderit shumë. Pra për këtë arsye, ju bëj lutja organizatave dhe ju bamirës të ndihmoni zonjës dhe shoqatës me ndihmat të ndryshme financiare. Kosova ende është një shtetë në zhvidim. Fëmijet me nevojet të veçanta, fëmijet me nevojet ndryshme kanë nevoj për ndihma, fëmijet duhet të trajtojnë si çdo fëmijë tjetër si pas kushtetutës të drejtave të fëmijës, po shoqatës i vynë mbështetja. Si kur më parë, Diana, i vynë mbështetja, do jeni dëshmitar edhe të bashkëbisedimit me anë të themi këti bashkëbisedimit interaktiv, sepse gjurëmët realizohen pas kenar, aty për aty parashtrojnë pyetjet. Kur jemi tek fëmije, do më thënë në grupin e 4-5, ne duke u bërgati në fakt për këtë program, më tregove edhe situatën të fëmijive të cilët karshi këtyre problemeve të cilët ata i kanë me rritjen e moshës, nuk e di mund t'jenë hormone, apo diçka tjetër bën edhe më agresiv. Edhe ky është, mendoj unë, një kërkes, ndoshta për të zgjeruar, po edhe për të patur ndoshta një përkujdes personale, po jo? Po, ne gjatë trajtimit tonë fëmijët deri me tani kemi trajtuar prej orës 8:12, mirë po tash për shkak të pandemisë, ne fëmijët i kemi ndonë në dy grupe, dhe me dhe njëri grupi janë prej orës 9:12, grupi të rriturve, edhe grupi i fëmijëve dhe me të matë vegjër, prej moshës 6:12, ata vinë prej orës 12:00 deri në orën 4. Përveç të domethënë aktiviteteve edukuese rehabilituese që ne ofrojmë këtyre fëmijëve, ne kemi edhe takime të shpeshta me prindër, domethënë një herë në muaj ose mbarsisht sipas nevojave dhe kërkesave. Takime individuale kemi edhe më shpesh, edhe kërkesat edhe nevojat e prindëve janë që këta fëmijë, këtyre fëmijëve ne t'i ofrojmë kujdes ditor, domethënë që
Këta fëmijë i trajtojmë prej orës 8 deri në orën 4 pasdite, që është kërkesë shumë e shëlluar edhe kërkesë shumë e vend, sepse vetëm ai që ka një fëmijë me nevojat veçanta mundet me kuptu gjendjen e prindit, sepse prindi njëkohësisht duhet kujdeset për atë fëmijë, po nënën tjetër duhet edhe të punojë të asigurojë ekzistencën për familjen e vet. Shumica e fëmijëve që ne i trajtojmë janë edhe raste sociale, me thënë që është e pamundur për prindin me sjell fëmijën te na, sepse ai duhet me hub ditën, edhe ka kushton kogja shumë që do të thonë çdo ditë me për fëmijën e trajtim. Kështu që nevoja dhe kërkesa e prindëve është që këta fëmijë trajtohen tetor, mirë po për shkak të buxhetit të limituar, për shkak të stafit, ashtu siç thua edhe ti, do të thonë duhet një staf pak më i madh, duhet ta kemi mjekun aty, duhet ta kemi një staf ndoshta 8 deri në 10 persona mbarësisht prej numrit fëmijëve. Edhe atëherë do të mund të kujdeseshim për këtë fëmijë. Ashtu siç i ka hi edhe siç do të duhet prej tetor. Pa diskutim. Mirë po në tetor në këtë rast domethënë mund të trajtojmë këtë fëmijë vetëm gjysmëorë. Unë në këto çaste një përshëndetje për zemër të kam për një mik timin, kolegun tënd Hazir Luta, një pedagog i mrekullueshëm, megjithëse një shkrimtar poet fantastik. Përshëndetje për ty me Zahir dhe për mysafirën e nderuar Respekt. Faleminderit shumë prof. Bani e ju përshëndetje nga Austria, ju përshëndesim nga zemrë e nderu Moris, po ashtu edhe me gjithë zemrë e përshëndesim shikuesit dhe mysafyren. Ndërkohë që tani po realizoj shkrimin e dikuj që unë vet isha dëshmitar, fëmijët janë gëzuar shumë me ushqimin drejtoresha që ua ka bërë, është Shefqet Hoti, falemderit për bujarin Shefqet i dashtun, kam qenë prezent aty dhe me drejtoreshën thash ne pim kafe edhe privat dhe i kjajm hadhet që shmujm njëri tjetrin me endimu. Mirë mbrëma me Zahir, përshëndetje për stafin Alpse, njerit përshëndese dhe drejtoreshën e shoqatës Hareja, po ashtu shfrytëzoj rastin ta përshëndese dhe stafin e shoqatës Hareja që janë shumë të mrekullueshëm. Faleminderit edhe njerë, zotri Shefqet. Përmende numrin 45, a mund të ndodhë nëse do të themi do krijohe një komision nga Hareja që shkonte në përshtëpi të ketë më tepër fëmijë? Po, ka raste të ndryshme, ne në shoqatë i trajtojmë. Më fal, do më dhanë gjithmonë në rast se, sepse ka organizata, ne Radio Televizioni Alpse, në fakt në bashkëpunim me lobin shqiptar, kanë organizu një akcion megaloman, në cilin akcion Hendikosi i PES dhe disa organizata që kanë fituar. Dhe unë them, në rast se do ekziston të dikush atje, diku në Europë, që me ndonë që ka kapacitet dhe mundësi për të ndihmuar shoqatën, do ishit në gjendje për bërë që për të sistemuar gjithë të fëmi? Po, pa tjetër. Përshka këse shoqata ajon e posedon tash një apsirë për 720 metra katror edhe është bukur e madhe dhe ka të i përdes, dhe me thonë e ka dhe vendin për fëmi, dhe me thonë me karosë të qasjen e ka të letë, ka të në përdes e kemi bo me qëllim, përshka këse fëmit me karosë të kënë ma të letë qasjen të këne në shoqatë, edhe ne i trajtojmë fëmijët me autizëm, me sindromin Down, me paralizë cerebrale, retardim psikomotorik, edhe çrregullime të ndryshme. Ky numër është më i madh, është shumë më i madh, mirë po fëmijët e tjerë mund të jenë fëmijë tetraplegjik edhe paraplegjik, do të thonë që është të palevëshëm edhe pjesërisht të lëvizshëm. Kështu që këta fëmijë do të mund të trajtoheshin ndoshta duke u dërguar mjeku në shtëpi ose me fizioterapinë. Përveç aktiviteteve rehabilituese dhe edukuese, ne gjithashtu ofrojmë edhe fizioterapi për këta fëmijë, sepse më herët të gjithë ata që nuk e kanë ditur i kanë dërguar fëmijët ndoshta Prizrenës ose Gjakovit dhe u ka kushtuar kogja shumë kanë pagu, ndërsa neve për momentin fizioterapeutë na ofron në drejtoria e shëndetësisë dhe kryetari i komunës, të cilën unë e falenderoj zotës Malativin, edhe drejtorinë e shëndetësisë në Rrobes, të cilët majtë se kanë mundësi, dhe me thonë, i kanë ndihmuar vazhdimisht aktivitetet e tona dhe vazhdojnë të ndihmojnë. Dhe me thonë, fizioterapeutja paguhet nga drejtoria e shëndetësisë, mirë po, i ofronë shërbimet e fizioterapisë për fëmijët me nevojat veçanta në shoqatën Area, dy herë në javë, të martëve dhe të ejtëve prej orës 1 deri në orën 4. Dhe me thonë, kemi fëmijë që vinë edhe vetëm në fizioterapi. Po, edhe një përshëndetje nga një djalosh i mrekullueshëm. Rauvec e shumë i pasur me çiftin e Adelinës që e kam studio, po edhe me këtë emër, është Visar Korenica,
Thot përshëndetje për të dy miqtë të mi që bëni punë të bukur për qytetin, fëmijët dhe prindrit do ju jenë për herë mirënjohës. Faleminderit Visar, faleminderit, përshëndes. Edhe një herë që unë si drejtuesi programit ta kem më të qartë dhe ta kuptoj. Punoni, domethënë kujdesi ndaj këtyre fëmijëve është me gjysmë orar, për hir të pandemis apo për hir të mungesës së kushteve? Për hir të mungesës së kushteve, për hir të mungesës së buxhetit. Domethënë më herët thashë kemi trajtuar këta fëmijë prej orës 8 deri në 12 ose prej 12 deri në 4 varësisht prej Prishtinës. Gjatë verës kur ka qenë shumë nxehtë, domethënë kemi pas deri tash e kemi pas një minibus shumë thjesht, shumë në gjendje shumë tronë, i cili nuk ka pasë së klime dhe ka qenë shumë i vogël, edhe jemi detyru në tështë verës me i marë fëmijët në ratet, më njëzë, me i zgju për gjumit herët, edhe para 12-ve me i këthu në shpe përshkak të temperaturave të larta, përshkak se minibusë nuk ka posedu kushte. Mirë po tash falë një donacionin nga Austria, organizatën Diakoni, organizatë atyret Brodë Veltë, e falenderoj shumë, e cila ka mundësuar fëmijëve të komunës sonë, në kanë siguruar një minibus të ri, ku tash më është në gjendje shumë të mirë, edhe tash fëmijëve ju ofrohet transporti më i sigurt, sepse ne shkojmë e marrim këta fëmijë në shtëpia, i sjellim në shoqat, pas aktiviteteve i dërkojmë përsëri në shtëpia. Këta fëmijë janë nga qyteti Rauvecit, fshati Pasasel, Ratkov, Sreti, Apterush, ose vogël pothuajse nga gjitha fshatrat e komunës sonë. Zoja Tatjana Picaku, përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit që je bashkë me ne, jam shumë i lumtur që pas një kohë bukur të gjatë arritë të lexoj një shkrim nga ty. Për të siguruar një të themi evidencë, bashkëpunoni me këto qendra për punë sociale të cilat menaxhojnë me drejtorinë e shëndetësisë? Vetëm mos të haroj të përmendi se shoqata jonë është e licencuar nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, edhe mbështetës kryesore ne kemi Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Po ashtu stafi jonë është i kualifikuar dhe i licencuar, stafi jonë përbëhet prej punëtorve social, psikologëve, pedagogëve. Po ashtu edhe infermieri asigurohen nga drejturia shëndetësisë, me thonë e kemi një staf bukur të madhë, pas e kemi edhe kuzhinjerën, sepse këta fëmijët edhe ushqehen të këne, pas e që shëndrojnë pre orës 9-12, ose më herët ka qenë 8-12, ose 12-4, me thonë një shujt, këta fëmijë e hajnë të këne, kështu që e kemi të punësuar edhe kuzhinjerën, e cila përgatit ushqimin e freskët për këta fëmijë, po ashtu e kemi edhe vëzgjicin, sepse duhet me shku çdo ditë, më thonë, në teren, me i marë fëmijët, me i pru për aktivitetet dhe përsëri me i dërgu në shtëpitë e tyre. Është një staf bukur i madh, kështu që nëse të donim që të kujdeseshim, nevoja është që të kujdesim për këta fëmijë 8 orë, mirë po për shkak të buxhetit të limituar, ne mund t'i ofrojmë vetëm shërbime në 4 orë. Dhe prandaj unë, në fakt, në kuptimin pozitiv të fjales, po e them, po e shfrytëzoj forcën, impaktin që ka Radio Televizioni Alpsë e, që të bëjmë diçka për këtë institucion dhe për këta fëmijë, sepse në komunën e Rauvecit realisht është i vetmi institucion. Po, i cili trajton. I cili trajton kujdeset për mirëqenjen e tyre. Edhe dikush i cili gruas, femrës, fëmijëve, kur është edukimi, jo vetëm muzikor, po në përgjithësi edukimi i ka dhënë shumë dhe po i jep shumë, Laureta Behluli, arsimtarja jonë e dashur, mikja jonë, arsimtarja e muzikës, thot përshëndetje për ty nderuar, si dhe për drejtoreshën e shoqatës Hareja, i vetmi institucioni cili punon për fëmijë me nevoje të veçanta në komunën tonë. Adelina është shembulli një femre të fortë e punëtore, shpesh them me vete, çka nëse nuk punon Hareja me këta fëmijë, ku mbesin ata fëmi. Faleminderit Adelin që bën punë të mrekullueshme bashkë me stafin e Harrejës me këta fëmi. Faleminderit arsimtare, faleminderit Laureta. Unë ndeshta ta falenderoj Lauretën këtë rast, e falenderoj shumë sepse është edhe Laureta që ka bërë një punë të mrekullueshme me këta fëmi, punën vullnetare, dhe me thonë vitin e kalumë edhe këtë vetë, dhe me thonë, kërë dy herë një ofë me këta fëmijë dhe ka zhvillu aktivitetet muzikës, sepse si të mas fëmijët me sindromin ndonë zhvillojnë shumë për mes muzikës. Edhe Laureta ka qëndë me thonë e vetme prej mesimtënësve të komunës e cila ka punuar në mënyrë vullnetare me këta fëmijë, po ashtu edhe Arnora Sokolit e cilët e dyjat bashkë
I kanë organizu, kanë bërë aktivitetet e ndryshme, Arnora ka pas pjesën e valzimit me fëmi, kurse Laureta pjesën e muzikës, instrumenteve, edhe të dyja bashkë kanë arritë që ta bëjnë një program të mrekullueshëm, ku edhe fëmijët me nevojat veçanta edhe fëmijët me karroca ne kemi arritur që vitin e kaluar, sepse si vjet pandemia, mirë po fëmijët me nevojat veçanta kanë performuar në skenë në shtëpinë e kulturës në Sulm Zymberaj në Rahovec, bashkë me gjithë fëmijët e tjerë, ku dhe me thënë të gjithë fëmijët janë ndjerë të barabartë, kanë festuar së bashku festën e vitit ri, pas dhe programin e një qershorit. Në thënë i falenderoj të dyjat në këtë rast, edhe Lauretën, edhe Arnorën, të cilat kanë dhe një kontribut jashtëzakonisht madhë në shoqatën Areja, sidomos tek trajtimi fëmijëve me nevojat veçanta për punën e tyre vullnetare dhe ende vazhdojnë të japin këtë kontribut. Në fakt, aktiviteti i vitit kaluar ishte i jashtë zakonshëm dhe unë e kujtoj shpesh atë sloganin asgjë pa mua. Dëmëdhën, gjithë shka me mu, asgjë pa mua. Kështu disi, sepse janë organizatet botërore realisht që meren me këto çështje. Dhe ju keni bërë një punë fantastike, kuptohet me angazhimin edhe të Lauretës dhe Arbnorës, po edhe gjithë stafit po, të Harris. Po, vitin e kaluar, edhe se vjetë do të kishim bërë një program edhe më madhështor se vitin e kaluar për vitin e ri, mirë po për shkak të pandemisë, atëra nuk kucojnë, dhe me thonë, sepse vitin e kaluar kemi bërë një program jashtëzakonisht mirë. Aldeni po pret me pa durim të vi në Hareje, përshëndetje për ju dhe zojën Adelina, Alden Shehu. Po. Aldeni është një gjendje shumë të rëndë, edhe na vjen shumë keq që nuk mundemi me kaqef, dhe me thonë më artë e këne, mirë po nuk mundemi me drejtu përshkak gjendje së tishë në të cësore, si lëshë një gjendje shumë të rëndë. Ashtë për momentin është e kemi qene kemi vizitu, është në një shtrirë në shtratë, dhe me thënë, ndoshtë taj ka problem të shëndroj edhe në karocë për momentin. Po pra, shqiptarët e mi të dashur për këtë edhe po bëhet fjalë në fakt, me atomin e fundit që posedon dhe ka, kur është fondi ekonomie, shoqata Hareja po mundohet që jo thjesht të ri pranë, po të paktën të ari që këtyre fëmijëve tu a bëj jetën pak më të mirë, apo jo më komode. Respekt për zojën Adelina Paçarizi nga Exxon Hamza, përshëndetje për dytë, falemderit Egi, përshëndes shumë. Në fakt, teksa popinim kafe, mua më bëri përshtypje dhe një kosisht, brenda vetës thash, o zot, pse nuk kam më shumë? Më flisje për një reduktim total të aktiviteteve pikrisht për munges të mjeteve. Po, jemi mbështetur tash për këtë projekt, mbështetemi pjesërisht nga Kuvendi Komunal, nga Kryetari Komunës, edhe nga Ministria e Punës dhe Mirëqenje Sociale. Me aqë që sa kanë mundësi, dhe me thonë sa kanë mundësi, mirë po tash pandemija, duket sikur se që ka rënë gjithë shka, për kraja mund të bëhet në mënyrat të ndryshme. Nuk është, dhe me thonë, dhe mëzdashme që pa tjetër Harejes të japim në konto 10.000 euro, 20.000 euro, dhe me thonë, kjo do të në lecënëtë, sepse do të punësonim një staf pak më të madhë, edhe do të kujtesishim, dhe me thonë, do të jofronim kujdes të torë këtyre fëmijëve. Mirë po, Hareja mund të ndihmohet në mënyrat të ndryshme. Për shembol, ne kemi nevoj, kemi problem, sidomos kur vjen sina e dimrit, kemi problem për ngroje qëndrore. Objekti jonë është i pajisur me ngroje qëndrore dhe funksionan shumë mirë. Mirë po, përshka këtë mungesës e naftës edhe është me naftës, është derivateve, është problem, dhe me thonë, të ofrohet ngroja adekuate. Deri para dy viteve, ne jemi ngrorë me plen, me nëzemje, dhe me thonë, me plen, e cila e ka vështirësu shumë punën tonë edhe ka qenë dëmshme për shëndetin e fëmijëve. Po, për shkak të aromës, fëmijët mund të aturojnë. Fa një donacione në arritëm që të renovojmë, të regullojmë, edhe të vendosim në funksion nëzemjen qëndrore, mirë po, gjithar balafaqome me mungesë të derivatëve. Për shemëll këtë vetë, ne kemi arritur që të sigurojmë vetëm për një mujë derivate për ngroje qëndrore. Qka do ndodhë ma të tje, nuk e dim. Kemi bërë kërkesët të shumëta, mirë po dere me dhane, nuk kemi hasur në ndonjë për kraje për derivate. Do me tha nëse dikush do në me ndimu Harejes, nuk ka nevoj më ardhë edhe me na i dhonë 5.000 euro, 10.000 euro,
pagun derivatet vetë, dhe me thonë, kryet kjo pjesë, edhe kjo është një ndimesmi, atë madhe dhe mjaftë të nevojshme. Po ashtu ushqimi i fëmijëve, thashë ne i ofrojmë ushqimin këtyre fëmijëve, i përgatisim ushqimin e freskët çdo ditë këtyre fëmijëve, kështu që unë i falenderoj të gjithë ata bashkëdhetar, qytetar, të cilët kohë pas kohë kanë pasur mundësi, na kanë vizituar, edhe ju kanë ndihmuar, dhe me thonë, dreka të ndryshme për këta fëmijë, sidomos kur ka qenë koha e Ramazanit, edhe kurdo që kanë pas mundësi qytetarë, dhe me thonë ka ardhë dikush dhe ju ka paguar drekën këtyre fëmijëve. Në fakt, ka ardhur një mesaj nga një miki imi, nga Zvicra, shumë i bukur, dhe falemderit Muadin e para që jemi ne, dhe dyta, që parashtrove këtë pytje, sepse është ngjashme me ajo që unë e kisha në plan, në fakt, ta bëja. Komplimente për punën që përbën Hareja në komunën tonë, meritojnë më shumë për krahje nga institucionet, e gëzon Egi, thot përshëndetje Moris dhe mysafyrin, po e shikoj me vëmendje, po si është kjo shoqat, ne gurbeqarët, a nuk mundet të ketë një fond ku gurbeqarët paguaj në muj 20 franga, apo 30 në muj, kështu që këta njerës të punojnë më mirë. Dhe më dhenë, unë do e formuloj pytjen, pastaj do, është edhe arsintarja jo në dashu që e komplimentuam për aktivitetin super të mirë bashkë me lauretën, Arbnora Sokoli, ju lumë për kontributin tuaj, respekt mishte mi, jam e fat që ju njo, falemderit shumë Arbnorat, për qafojmë të dytë. Pra, në rase, mërgata jonë, e cila është shumë e fort dhe e fuqishme, dhe kur janë fëmijët me nevojët e veçanta, do donin, jo pa tjetër 20, po 5 euro, supozojmë, ka ndo një account, ka ndo një mënyrë ku ata do mund t'i depozitonit mjetët e tyre? Po, shëshatare e ka gjyro logarin, edhe gjitho kush është interesuar dhe në nëndimu, mundet me i deponu mjetët në gjyro logari, ne kemi bashkadetaren ton, kolegen ton të ndëruar Floriana Gjian, të cilën në ne valenderoj shumë, e cila disa herë i ka ndimuar dhe me thënë këta fëmi, sidomos me dhurata gjatë fesave të fund viti, dhe me thënë i ka deponuar mjetët direkt në konton e Harejes, dhe pëse ne kemi, ju kemi blerë dhurata fëmive, edhe pëse ka shenë lërgë, dhe me thënë kontributi saj ka rritur që t'i këzoj fëmit me dhurata për e dua jashtë aksaj, zojnë Floriana e përshëndes për zemërsisht shumë, kur jemi të kjo pjesa e ndjeshmëris, thua val që vetëm prindërit e një fëmijë të tid janë më të themi kashi kësaj pune, kashi shtrirjes dorës, të bashkjetuarit dhe të kërkuarit të mënyrave për të bërë një loj levizje, një loj ndryshim. Si e mendon këtë gjë? Sa në fakt ne si shoqëri jemi të... Në Rahovec, haro mërgatën, po në Rahovec ka biznese 1 milion, ku se cili biznes nga 10 euro, po t'indan të këta fëmi do kishin jetën wow, edhe ju do kishin një staf shumë profesional. Po kam përshtypje në këtë aspekt, po na mungon ajo dhe mshuri, apo ajo ndjeshmëri. Si e mendon ti? Mendoj që mund t'jemi pak më human, për shemëll nëse nuk do t'apinim një kafe në ditë, një euro, edhe ta kursenim që atërë të durojnë për fëmi me nevojt veçanta, atërë ndoshta ne nuk do t'i kishim gjitha këto probleme që i kemi ose që balafaqohemi. Se ndoshta për dikon nuk është asgjë një euro, një kafe nuk e pinë ditë e duroj për bëmirësi. Ka shumë njerës që dhe me thonë në ndimojnë mirë, po mundet, me thonë humanizmi, mund t'jetë gjitha edhe me i madhë. Unë bizneset e që i përmende bizneset, unë e falenderoj ndërmarjen Silosi këtë vetë, e cila nga ka ofruar në dim, në fakt, durata për fmi, për gjithë fmi të shoqatës, jo vetëm për fmi me nevojt veçantës, se shoqatën tonë e frekuentojnë dikon 350 fmi po në javë, do me thonë është edhe bashkëpunimi me bizneset, ka fillu, edhe vitin e kalum e falenderoj Stone Castle, Hagia, Trade, Hagia, SHPK, të cilët nga ka ndimuar me durata, për festat e fund vitit, është edhe termosistema ose po ashtu dhe me thona të ndimori, falenderoj të gjithë për kontributin e tyre. Pa, kemi shumë qka për të prej, kur në pjesën e dytë pas blokut publicitar të dashur miq, po që unë ndalova pak më gjatë për të elaboruar, sepse unë vetë jam prind, dhe
të kesh të bësh me këtë kategori, absolutisht që është një dhimbje shumë e madhe. Dhe edhe një herë, po du të përshëndes zotri Muadin, e hapi një çështje shumë të mirë, drejtoresha në edha një mundësi, është një gjiro dogari, tek faqja hareja SHPG është apo jo Facebooku? Po, të gjithë bashkëdhetarës dhe qytetarët e komunës dhe gjithë të tjera dhe aktivitetet e tona mund të shofin në Facebookun tonë Areja SHPG. E më herët e kemi pasë një webpaqe, po për shkak të mungesës e fondeve për të paguar është mbyllur, e kështu që për momentin funksionon vetëm Facebooku, Areja SHPG, të gjithë do me thonë qytetarët ose bashkëdhetarët mund të shohin të përcjellin aktivitetet e tona tek ky Facebook, ku ne i postojmë vazhdimisht. Po ashtu edhe jemi edhe prezent edhe në media të ndryshme. Pa. Unë për veti, në qovë se kisha diçka një qek 20 franga në muj, do të paguajnë post për gjdo muj. Muadin i dashtun, falemderit për bujarin tuaj, e keni dëshmuar edhe në aktivitetet të tjera, kur është rasti i herit, apo jo Hermesit, gjithashtu keni qenë ndër të parët që keni asistuar, kur unë kam shuar zë, kam folë për situatën e rënd të Hermesit. Krenare me drejtoreshën tonë, Rinora Nushaba, për ndryshe Rinorën dua në veçantit të përshëndes, sepse është pjesë e hares, kur është taksia, shërbimet e taksit, në pjesën e dy do flasim për këtë aktivitet, fitore më Muharemi, proud of you, falemderit shumë, edhe ne jemi. Shkojme blokun publicitar, marketingu në RTV Alpse E, këthejemi në pjesën e dytë me temët e tjera.
Teleshikues të dashur, thash bloku i marketingut, faleminderit bizneseve të cilat i kanë besuar veprimtarinë e tyre mediumit ton, ndërkohë që edhe bizneset brenda dhe jashtë Trojeve shqipfolse mund ta reklamojnë biznesin e tyre këtu tek ne, ndërkohë që pjesën e produksionit e rregullojmë ne bashkarisht. Për ta përmbyllur këtë pjesë, sepse duhet prek edhe aktivitetet e tjera, fëmijët me nevojat të veçanta, fëmijët me nevojat ndryshe, ky term shumë i dhimbshëm, të gjitha janë pa pagesë, do me thënë nuk është se prindi participon, apo ajo është krejt në bar e shoqatës, ju pastaj ballvashome me trokitni në përdyer, duke, nuk e di, duke bërë apele të ndryshme, fushata të ndryshme, ndihmoni. Po, ne vazhdimisht bëjmë kërkesa, dhe me thonë që mos ngesim pa mbështetje. Mirë po ka pas raste kur na kanë ndihmuar dhe prendret, kur na kanë participu, sidomos për punën e transportit, sepse tash me shku çdo ditë, dhe me thonë në Vranjak, Ndranas, Vranjak, Ratkovc, më kësy, dhe me thonë prapë mi dërgu fëmijën shpe, prapë është një kosë të koqëra e lartë. Kështu që ka pas rase kur kemi ngesur pa mbështetje prej donatorve, atare kanë participu edhe prendre, dhe me thonë me nga dhëtaru në muaj, na kanë dimu rrëth punës dhe transportit. Po ashtu edhe prindi një prend, dhe me thonë nga qyteti Rauvec, që për momentin kërkoj falës dhe nuk po mbjen me ndamri ti, na kanë dimu me ushqimin e fëmijëve 2 muaj, gjatë muajit janar edhe shkurt ju ka siguru ushqimin këtyre fëmijëve gjatë vitit 2020. Dhe me thonë nga kuzhina ati, është ky prindi Hoxha. Ne, në fakt, bamirësia nuk është se ka nevoj për emër. Në fakt, është tash më kujtu kërkoj falje, është Vebi Oruqi. Po, Vebi, unë në fakt e dije se ishte te zaku im. Po momentu më dolin nga mendja, kërkoj falje. Dhe me këtë rast Vebi unë e përshëndes, po edhe te zën te ute e përshëndes shumë. Hajde, po e bëjmë pak më familjar, e falenderoj, por doja thoja që bamirësia e vërtet nuk është se ka nevoj për pompozitet, për reklam, për fam, për like, komente, ajo bëhet, sepse është momenti i fundit për të vedisuar, për të ndërgjithsuar dhe për të bërë këta fëmi të pakten me këto kushte, një vakt ta kënë të ngrotë, një lëng e gjërat të tila. Nuk është se kërkojnë shumë këta fëmi. Ata knaqen me pak, po ajo pak i duhet një ambient i ngrohët, ku temperatura do jetë pak të 22, apo jo, sepse në temperaturat minus 20 jashtë nuk rinë ai brenda, nëse nuk ka derivate për të siguruar nxemjet qëndrore. Prandaj, si që tha drejtoresha, ndihmat mund të bëhen në mënyra nga më të ndryshme, jo pa tjetër me 5.000 euro në konto, po dikush derivat, dikush ndonjë mil, dikush ndonjë makaron, dikush nuk e di gjërat të tjitha dhe se cili nga pak këtyre fëmijëve u asigurojmë pastaj jetën. Me shenjen, po. Përveç kësaj, është numri shumë i madh. Ju e keni edhe atë aktivitetin qëndrimi ditor brenda shoqatës. Po, kemi shumë aktivitete, po për fëmijë kemi edhe aktivitetin me qëndrim ditor, kujdes ditor, ku këtë aktivitet e kemi hapër me qëllim edhe aktivitetin e radiotaksit, cilin do të flasim do shtë pak më vanë. Pa tjetër. E kemi hapër me qëllim që të sigurojmë pak të hyra edhe të mbajmë projektin e fëmijëve me nevojat veçanta. Do me thonë nga një aktivitet për krahet aktivitetit tjetër. Për momentin të këne vijojnë fëmijë 3 të rinë në moshën 6 vjeqe, edhe me ta punon në edukatoria e kualifikuar, edhe bën aktivitetet me kulushme, para përgadit të fëmijë për shkollë. Ka fëmijë që qëndrojnë prej orës 8:12, pasaj prej 12:04, ose tonë ditën, edhe për këta fëmijë prindrit participojnë, do me thonë paguj një pjesë të caktuar për kujdesin që ne i ofrojmë këtyre fëmijëve. Përveç kujdesi ditor, ne po ashtu kemi edhe 120 fëmijë të cilët janë vijojnë në kurse të ndryshme, në ndihmën dhe tyra të shtëpisë, të gjitha ta prind që nuk kanë mundësi të i ofrojnë fëmijëve ndime dhe tyra të shtëpis, sepse tash ne e dim që janë dikon 12-13 landë në zësilën paralele ose klasë, edhe fëmijë të hasin shpesh në vështirësi
për t'i bërë detyrat, kështu që ne këto shërbime ju ofrojmë pa pagesë të gjitha fëmijëve të rasteve sociale. Do të thonë të gjithë fëmijët punojmë, sidomos jemi të fokusuar, do të thonë që t'i ndihmojmë rasteve sociale. Të gjithë fëmijët që janë me kushte të vështira ekonomike vinë tek ne edhe marrin shërbime të kursit të gjuhës angleze, matematikës, lëndëve të tjera gjuhëshqipe, pastaj aktivitete të recitimit, aktrimit, të gjitha këto pa pagesë për raste sociale. Ndërsa fëmijët e tjerë që kanë mundësi, dhe më thënë që kanë kushtet mira ekonomik, ata paguaj një shumë simbolike për shërbimin që e marrin. Po, Faton Toni, bravo Lina, faleminderit shumë, ndërko që Rezar të thotë me Zahir, edhe njerë të lutë e maleco këtë punën e ndihmesës. Hareja, hareja, SHPG është Facebooku, zyrtar, pra Facebooku i shoqatës Hareja, ku ka njoftime, ka edhe numri i telefonit, ka edhe e-mail, dhe më thënë, për gjitha këto, ka dikush aty që asiston, është drejtoresha, për është edhe stafi i saj të cilët ju aletsojnë, të themi, për këtë punën e ndihmesës. Momentalisht, në fakt po këthejmë prap të kafja dhe pregaditja jonë, je e detyruar edhe të bësh reduktimin e stafit, nëse e kam kuptuar mirë, pikrisht për këtë mungesën e mjetëve. Sa është momentalisht stafi i Harejës? Stafi i Harejës janë diku 20 persona cilët punojnë me gjithë fëmijë, do më dhënë me gjithë aktivitetet, sepse kemi aktivitetet të ndryshme për gra edhe fëmijë që e përmenda. Mirë po, arova të cek më heret se me fëmijët me nevojët veçanta punon edhe logopedia, e cila punon do më dhënë me gjithë fëmijët që kanë probleme në të folur, vinë edhe marin shërbime të logopedia. Edhe stafi do të reduktohet, e kemi pashtu edhe teknikun medicional i cili punon me këta fëmijë, sepse disa nga fëmijët me nevojat veçanta tashmë janë rritur edhe ju duhet tekniku medicional, më thonë për t'i ofruar shërbime në ndihmë atyre fëmijëve. Mirë për tashti që nga janore ne do të mbesim pa logopeden edhe pa teknikun medicional për shkak të buxhetit. Sepse për kraja që e kemi marrë, dhe me thonë nga ministria, nuk është e mjaftushme, dhe me thonë mbulon vetëm pagesën e psikologëve dhe punëtore sociale, mirë për jo dhe pagën e logopedes edhe teknikut medicional, e të cilët janë shumë të nevojshëm, të rëndësishëm që të jenë aty edhe të vazhdojnë edhe të punojnë me këta fëmi. Dhe me thonë këto ishen aktivitetet. Po, mirë, aktivitetet tjera ka shumë mirë, po unë edhe pak duhet që ndroj të këfëmijët, sepse kjo është, hajde të themi, unë si prindër, për mua është ma e rënd pikrisht këtyre fëmijëve, dhe jo vetëm fëmijëve me nevojët veçanta, po edhe rasteve sociale që marim pjesë në kurset falas ose ato mësimet shtes për lëndët përkatëse matematikë, shqip, anglisht, dhe më dhenë që kanë vështirësit e tyre. Gjithashtu, ajo qëfar mua më intereson tek fëmijët, ju thatë që është një hapsir bukur mire zgjeruar, po kjo hapsir e zgjeruar, si është infrastruktura, tavolina, karikat, është e sistemuar mira, po edhe aty duhet të intervenohet? Pasi që jemi tek projekti i fëmijëve, dhe me thonë rasteve sociale, kurseve që ne ofrojmë, unë desha të falenderoj donatorin tonë Diakonin Brother Welt nga Austria, e cila e përkra, dhe me thonë, këtë projekt. Po ashtu ka qenë kurs që në këtë projekt të punësohen 3 femra, 3 mësueset të cilet janë të papuna, dhe me thonë në një aspekt në ju kemi ndimuar, përveç ju kemi ndimuar fëmijëve, në ju kemi ndimuar edhe 3 familjeve tjera, sepse janë punësuar 3 gra, 3 mësueset të kualifikuarat të cilet janë duke punuar me fëmijët. Infrastruktura, nga i njëti donator në kemi arritur që ta renovojmë objektin kove të fundit, dhe me thonë të vendosim dritaret e reja, sepse kanë qenë 20 vjetë edhe dritaret au patën në vjetru, edhe kemi kryu një gosisht edhe hapsira të reja, përshka këse kemi aktivitetet të reja. Mirë po, infrastruktura, inventarin fakt mrenda është kogja i vjetë. Amortizum? Po, dhe me thonë, i kemi dritaret e reja, e kemi arrit që objektin mrenda, dhe me thonë, ta njërosim me njërë dhe t'izolojmë dritaret edhe gjitha, mirë po inventari, është kogja i vjetruar, kështu që nëse ka donator që mundet me nëndimurët, inventarit atërët do t'ishte i mirë së ardhë.
Jo, rastësisht e përmenda këtë pjesë, sepse ka salone mobiljesh, apo jo këto fabrikat, themi, që meren me punimin e karikave, tavolinave. Kontributi juaj do ishte shumë, shumë i madhe dhe i rëndësishëm një kohësisht, por që tek gjithë spektri relevant që kanë pak në dorë, Shoqatën e pavarur të gruas Hareja, do bënit shumë mirë nëse do ndihmonit pa marë parasysh në çfarë drejtimi, jo vetëm me lek, po edhe mënyrat të ndryshme, ndërkohë që unë prapë po e përmendi edhe një akcion të mrekullueshëm që kemi realizuar ne si medium, e kemi bërë këtë mbështetjen mediale, duroi një buzëqeshje organizuar nga lobi Euroatlantik Shqiptar dhe me këtë rast presidentën e lobit Zoën Brikena Qama e përshëndes për zemërsisht, po edhe gjithë ata të cilët janë pjesë e këtij organizimi dhe ku ka më bukur se të paktën për festat e fund vitit të arish të dhurosh një buzëqeshje për të gjithë fëmijët e në veçanti për fëmijët me nevojët veçanta. Gjithashtu nga aktivitetet e shumë të brenda shoqate, sepse ti tha edhe vetë, keni organizu aktivitetet e shumë të me qëdim për të lecuar vetën, për të siguruar fondet, të hyrën të themi. Përveç kësaj, ka qenë edhe gjinekologu nëse nuk e bojë? Po, në shoqatën tonë funksionon ambulanca gjinekologjike, ku ma përpara, më thonë fillimisht qysh nga fillimi dhe themelimi i Tharejës, ka funksionuar ambulanca gjinekologjike, ku ka punuar Ndjera Shazije Vuqitërna. Dhe tani ne jemi në bashkëpunim me shoqatën Medika Gjakova nga Gjakova, e cila vjen doktoresha më thonë nga Gjakova një herë një javë, edhe ju ofron shërbime gjinekologjike, kontrola të gjitha grave dhe vajzave të komunës që ka nevoj. Ky aktivitet në bështetet, me thonë, nga Medika Gjakova dhe nga Medika Mondial në Gjermani. Edhe kjo falës? Kjo është për të gjitha gratë e rasteve sociale e falës, ndërsa për gratë e tjera që kanë kushte paguj një shumë simbolike për e dyarëve sa për mirë mbajtje, dhe me thonë sa për të siguruar ne higjienën, dhe me thonë rreth ambulancës gjinekologike. Kur ta shikosh, Adelina, është një participim i cili është po i njejtë si në QKMF. Sepse në QKMF... Mirë po, familjet, dhe me thonë, gratë e familjarët të dëshmorëve nuk pagujnë, dhe me thonë, kanë edhe raste sociale, nuk pagujnë asë. Pa. Mirë, vazhdojmë, kush për nashruan, thotë përzime për Zojën dhe punën e saj e mira, me të mira nështë ajo të këtheje dy fish në format ndryshme veç kështu, nëse do e mendonim, të gjithë do ishim ndryshe si qoqri, falemderit me Zahir, do kontaktojmë me Zojën. E di që po, Brikena, jo rastësisht të përmenda, sepse a i truri ytë dhe a i misioni ytë, a i vizioni ytë për jetën, unë e kam thënë dhe publikisht jam e fatë që jam i rrethuar me njerës të kalibrit të Brikenës në këtë rast, sepse kjo shoqëri ka nevoj për misionarët, për vizionarët dhe për ata që kanë një qëllim pikrisht për ata që janë e armja jonë, apo jo. Ndërkohë që unë përmenda edhe aktivitetin pak qaste më herët, dhe shpresoj që shqiptarët si gjdo herë dhe kësa i radhe do organizohen, si që tha Muadini, se cili nga 10 euro, 5 euro, 20 euro, kemi mundësi për të ndarë dhe duhet për të ndarë për të bërë këto organizata, këto shoqatat të arinë për të punuar dhe për të patur lëndën e para, po jo kushtet elementare. Fushatat të ndryshme vedisuse me të rinë dhe gramë, ndërko që një nga fushatat e fundi që keni organizuar ka qenë pikrisht dita botërore kundër kancerit. Më folë pak, ishte i Mitrës, më pas i Gjirit? Po, shoqata jonë në vazhdimësi organizonë aktivitetet të ndryshme ose ligjërata me gra, sidomos me qëllim të vedisimit të grave për parandalimin e sëmundjeve në gjitëse, sidomos kancerit të Gjirit. Po ashtu, kancerit të Gjirit, kancerit Mitrës, pastaj po ashtu edhe përveç ligjëratave që organizojmë me gra, për vedisimin e tyre rrëtruajtjes e shëndetit,
Ne organizojmë edhe ligjërata me të rinj të komunës sonë, dhe me thonë kemi organizuar ligjërata në shkollat e mesme të komunës, ku ka qenë, projekti ka qenë dhe me thonë vedisimi për smundjet, parandalimin smundjeve transmitive në gjitëse. Edhe ka qenë mjaftë nevojshëm gjatë kontakteve tona me të rinjt e shkollave të mesme. Kemi parë se të rinjt kanë shumë nevojë për informata. Do të thonë, te ne ende është temë tabu që të flasin lehtëshëm, edhe pse kanë mësime në lëndën e biologjisë, ndoshta të flasin rreth smundjeve të ndryshme ngjitse. Mirë po, është ende temë tabu që të flitet për smundje transmitive seksuale ngjitse. Kështu që ka qenë, fëmijët kanë qenë tetur për informata. Edhe kemi bërë një punë të mrekullueshme para disa viteve, ndërsa kohëve të fundit, sidomos këtë vit, jemi duke implementuar edhe një projekt tjetër i cili titullohet Së Bashku Drejt Paqes, që do të thotë se ne si shoqëri në komunën Ravesit jetojmë me komunitetin serb dhe komunitetin rom. Edhe kemi organizuar ligjërata në shkollat e mesme të komunës sonë, pastaj me të rinjt në shoqatën Areja, me të rinjt në SVL Kosova, edhe rreth vedisimit të rinis për paqe dhe tolerancë. Edhe këtë projekt e kemi implementuar në partneritet në bashkëpunim me policinë e Kosovës, stacionin policor në Ravesë, në cilë dhe unë i falenderoj shumë për bashkëpunimin e mirë që e kemi. Pa. Ndërkohë që një nga, hajde themi, evenimentet ose fushatat shumë të rëndësishme që e kemi elaboruar bashkarisht, ka qenë edhe kundrejt të dhunës? Po, një temë me të cilën ne planifikojmë që të merrem edhe në vazhdimësi. Kemi organizuar, edhe në vazhdimësi organizojmë ligjërata për parandalimin e dhunës në familje. Ligjëratët e fundit kanë qenë vitin e kaluar, kanë qenë projekti cilë është përkruar nga Rjeti i Grave të Kosovës dhe nga ADA Austriake. Kune kemi organizuar ligjërata në 5 fshatra më të mëdha të komunës sonë, në fshatin Ratkos, Zërce, Prusht Madhe, po ashtu edhe në Apterush edhe në qytet. Kemi organizuar ligjërata me gra dhe vajza për t'i vedisuar ato ku ligjëratat i ka mbajtur policia e Kosovës. Do me thoni kemi vedisuar gratë rreth raportimit edhe i kemi inkurajuar një kosisht që të raportojnë dhunën, që mos s'kenë frikë dhe të raportojnë dhunën. Sepse si do mas tash gjatë kosë pandemisë, dim që numri rasteve dhunës fatkecisht është rritur shumë. Edhe qëllimi jonë është që të punojmë, do me thonë, me rastet e dhunës, të trajtojnë ato. Jemi në bashkëpunim edhe me strehimore nëse shtëpine si burt në Gjakov, me policinë, me qendrën për punë sociale dhe gjithë bashku. Mendojmë dhe shpresojmë që në të ardhmen do ta bëjmë një punë të mirë për parandalimin e dhunës në familje. Po, dhe unë besoj që edhe ne, si medium i vetëm në komunën tonë, do kemi, e vetëm si, po, ekskluzivitetin për të mbuluar, ndërko që mbështetin mediale nga Rëtëvalpë, se e ke pas, e ke dhe do vazhdosh të kesh, jo vetëm me këtë, po në përgjithësi të gjitha aktivitetet që janë në dobi të komunitetit dhe shoqërisë. Po ashtu, mos të haroj të falenderoj edhe që kemë fën në Ravesë, me të cilët kemi një bashkune mjaftë mirë, sidomos në organizimin e ligjëratave të ndryshme, si me të rinjë, ashtu edhe me gra. Po, dhe ajo që është interesante është edhe ofrimi i shërbimeve të taksit. E përmendëm pak shtu tërthorazi, po pak më detajisht, si funksionon ky dikaster të themi? Po, projekti, ne kemi arritur që të sigurojmë, e kemi vituar një donacion shumë të vogël. Edhe me atë donacion kemi mendu që ka me bo, që me kryu të hyra edhe me mbështet projektin e fëmijëve me nevojët veçanta. Më dhe në gjithë që ka ndërlidhet me fëmijët me nevojët veçanta. Edhe pasi që kemi pas mundësi, ta blem vetëm një vetur, atëre kemi mendu, sepse në fillim dikush mund të ketë keq kuptuar, dhe me thënë, pse vetëm për femëna, kanë mendu që kemi bo diskriminim dhe gjinisma shkullore, e cila nuk është e vërtet, dhe me thënë, të gjithë duhet të ndëgjojnë qëllimin, si ka fillu edhe pse ka fillu. Ne kemi mendu, si gra kemi mendu që e kemi vetëm një vetur në dispozicion. Nëse ka nevoj një gru edhe një mashkull për taksit, cilës i kishë ndimu mas pare. Edhe kemi mendu që mi ndimu grus, për shkak se gruja është nonë, mundet me qenë me një fmit vogël, me pas mutë edhe ka nevoj pak ma shumë se sa një mashku. Kështu që kjo është arsua pëse kemi fillu, pasi arsua është që kemi pas vetëm një vetur në dispozicion, i kemi punësuar dy femra, dhe me thonë edhe dy familje mbahen prej të hyrave që kryon të këtaksi,
edhe ju ofrojmë shërbime për momentin vetëm grave, për shkak se kemi vetëm një vetur. Edhe kreqëllimi jonë ka qenë që të krijojmë të hyra edhe të ndihmojmë projektin e fëmijëve me nevojat veçanta. Do të thonë të mos mvaremi çdo herë nga donator, sepse përfundon, fillon një projekt, përkrohet 10 muaj ose 5 muaj edhe përfundon. Edhe ne vazhdimisht duhet kërkojmë donacione tjera. Edhe ka ndodhur shpesh që këta fëmijë fatkeqësisht për shkak mungesës fondeve kanë qenë të mbyllur në shtëpi 2-3 muaj derisa ne kemi arritë me gjetë një donacion me na mbështetje që me vazhdu tutje. Edhe kjo ka qenë qëllimi që kemi themelu edhe që kemi fillu me punu me radio taksi vetëm për femra. Edhe vitin e kaluar kemi krijuar tyra pasi që ka pas dasma, ka pas punë mjaftueshme, kemi arritë që të mbulojmë disa shpenzime nga tyrat e taksit, në me thonë përveç pagesës që e kanë marë këto dy punëtorët, atëre kemi arritë që të mbulojmë edhe disa shpenzime shoqatës, mirë po këtë vetë për shkak të pandemis ka pak punë edhe me nëzi që arrim të sigurojmë pak shumë të vogël punëtorëve që punojnë, e cilat janë duke bërë një punë të mrekullueshme edhe fitore edhe rinore, cilat janë vazhdimisht në shërbim të grave të qytetarëve të komunës. Fitorën dhe rinorën i përshëndes shumë, duhet i komplimentoj, sepse të punosh me palet absolutisht që nuk është e letë, por që mirësjedhja, edukata, kultura e tyre, pritje e tyre është fenomenale, sepse ne burra, ndonjëherë gratë tona duhet i përcjellim, apo jo, e kemi një organizatë e ke cila, duke i kontaktuar të shërbimet e taksit, edhe arim të bëjmë një vepër bamirësi. Kuptohet, sepse tani çdo shtëpi ka një makinë në brenda vetës, po hajde po e zgjedhi një mënyrë, le të del, nusja ime me taksi, edhe unë po bëj një vepër bamirësi për të ndihmuar, për të realizuar fondin. Po, sepse do me thonë tyrat që krijojnë tek taksi, shkojnë për shërbime, du me tonë, në fakt për shpenzimet për projektin e fëmijëve me nevojat veçanta. Pa tjetër, prandaj, e ndjeja këtë edhe njerë fitorën dhe rinorën i përshëndes, vazhdoni të qeshni, kur na i prit një gratë tona, edhe ne bura na përshëndet një heja, e lodhë, falemderit, e kështë që jemi me fatë që ju kemi. Mirë po, duke të gjuar me vëmendje, në rrasë se, supozojmë tani, ekziston një donator atje, diku në Europë dhe thotë, okej, unë shoqatën Hareja dua të ndimoj me një makinë, i bie kjo që jeni të gatshëm edhe meshkujt ti përfshini në shërbimet e juaja. Po, kjo do t'ishte e mirësoardhër, do t'ishte e mirësoardhër sepse ne në të ardhmen po mendojmë që ti aftësojmë të rinjët edhe kemi edhe maherët, kemi pas edhe autoshkollën. Autoshkollën, dashta me të pytë. Po, e kemi pas edhe autoshkollën në shoqatën tonë edhe e kemi aftësuar. Për ndryshet e dashur shqiptar, unë portofolin e kam atje, unë jam njëri nga ata i cili ka marrë lejen me shoqatën Hareja, me instruktorën Nusretën Sokoli. Po, po. Sepse unë kam qenë kandidati i juj. Po. E shihni? Po. Dëmë të ne kemi pasë edhe autoshkollën, edhe dere me të ne kemi aftësuar shumë të rinë edhe të reja, edhe po mendojmë që dhe në tartë me në të bëjmë aftësimin e të rinjëve edhe, dëmë të në vozitje, edhe t'i punësojmë, sepse edhim që rinja jonë është e papun, edhe ka shumë vajzë ose djem që kanë dëshirë me punu si radio taksi, si taksista, edhe kemi dëshirë planifikojmë që në tarmen t'i punësojmë djeme dhe vajzat rrët, të cilët do të punoni në radio taksi Hareja. Kështu që nëse do t'i kishim ës paku tri vetura, ne do t'i ofronim këtë shërbim të gjithë qytetarëve, pa dalle moshe, gjinije apo feje, me thonë gjithë qytetarëve që ka nevoj për këtë shërbim, do t'i ofronim këtë shërbim mirë, por për momentin jemi të kufizuar vetëm të gratë, për shkak se kemi vetëm një vetur, edhe me ndojmë që gratë kanë ma shumë nevoj, se sa me shkën këtë ras. Pasi që kemi vetëm një vetur, pa dashur të diskriminojmë gjinije. E qartë. Jo rasisht, Adelina e përmenda këtë gjithë, sepse është ndryshe të punosh me një institucion, në këtë rast me Harejen, është ndryshe me gjithë, në qytet ka taksi, mirë po gjithë shka institucionale është më e sigurt, është më me kulturë, është më me mirësjedje, sepse ata si fitora në këtë rast me rinorën janë të shkolluar, kanë kryer disa rruga, po jo si cilësh e kështë mëra. Edhe rinora është njëra prej kandidatëve tonë, cilë edhe me tonë ka kryer patën shoferin e ka marrë, është aftësuar për vozitje në shëshatën Hareja, me instruktore në Nusretën Sokoli.
Mirë, në fakt, minutat po fluturojnë, ne kemi ikur 10 minuta nga kohë e rregullt, por ajo çfarë unë dua tani këto minutat e fundit me i shfrytzu, si do mund të ndihmonim shoqatën dhe çfarë është gjëja primare që ju keni nevoj? E ke parasysh atë pakon emergjente, kjo më duhet pa tjetër, se po nuk e sigurova këtë, marova. Çfarë është ajo? Kemi shumë nevoja dhe kërkesa, po emergjente është, janë derivatet për ngrohje qëndrore. Derivatet për ngrohje qëndrore? Kjo është emergjente. Ushimin e fëmijëve arrim të sigurojmë disi, do me thonë, arrim të sigurojmë disi, mirë po janë derivatet për ngrohje qëndrore, pastaj me pas mundësi, do me thonë, me mbajt stafin që e kemi. Sepse... Kur jemi, më falë, kur jemi tek derivatet, ke ndonjë ide koston të themi për këtë sezon, sa do ishte shifra e mjaftueshme? Dhe në sezon e ishpenzojmë, do me thonë, 4.000 euro. 4.000 euro? Po, dere tash kemi arrit një siguru vetëm 1.000 euro. Nga Ministria Punës dhe Mirëqenien Sociale, mirë po, thash nuk e dim sot, do të ndoshta dere në fond këti muje, do të kemi derivate. Jo, mu në fakt më duhet ajo... Për broja dhe që ka të ndodhë ma të tje? Është në pytje shuma 4.000 euro për nëzemi në qëndrore një nga prioritetet të cilat... Po hasni në vështirësi të themi për ti siguruar. Po, që është emergjente. Emergjente. Po, pasaj, dhe me thonë këtë tash përshka këtë pandemis, kemi pasër dhe shpenzime e tjera, sepse në është dashur edhe është duhet blem, sepse i kemi dikon 350.000 që frekuentojnë të ne një javë, edhe duhet me vazhdimisht, jo gjithë fëmijët vinë me maska, harrojnë, kështu që ne duhet t'i kemi maska, dezinfektus të në kohën, dhe thonë janë edhe shpenzimet e tjera, cilet kanë dalur përshka këtë pandemis. Po, ndërkohë, kjo pjesa e 2020 që do të përfundoj, jemi në pandemi, ka ndonjë gjë në cilën je duke punuar këto aktivitetet e fund vitit, është një të themi përmbyllës? Po, për momentin jemi duke, thashë, gati jemi në përfundim të renovimit të objektit të hapësirës e brendshme, edhe së shpeti do të organizojmë një tryezë të rëmbullakët, ku do diskutojmë për paqen dhe tolerancën në komunën tonë, edhe për problemet eventuale që më të kenë dalur, dhe me thonë, gjatë kohës pandemisë. Pastaj, në çdo fund vit organizojmë një event ku i prezentojmë të gjitha aktivitetet e tona, edhe zakonisht thojmë shumë mysafir, edhe i prezentojmë se çka kemi punu në gjatë vitit, edhe cilat janë planet e tona për të ardhmen. Planet e tona për vitin 2021 janë gjitha këto aktivitete, duke e rritur numrin e aktiviteteve, sidomos planifikojmë që të krijojmë grupin e vallëzimit, baletit, i cili për shkak të fondeve nuk implementohet për momentin, ose të vazhdojmë me kursin e pianos, violinës, pastaj të formojmë një orkestër, sepse Laureta ka qenë e para në komunën e Ravecit, Ravecit, cila ka formuar një orkestër, po pastaj fëmijët janë rritur dhe kanë vazhduar në studimet e tjera, mirë po, sepse ky projekt është krahuar para disa viteve nga ambasada holandeze, kështu që për shkak të mungesës së fondeve, shumica e aktiviteteve tona kanë stagnuar, kështu që nëse do të kishim gjetur fonde të mjaftueshme, ne do të vazhdonim tutje edhe me grupin e vallëzimit, pastaj aktiviteteve të sportit, aerobis, edhe shumë aktivitete tjera, pastaj grupin e aktrimit, recitatorve, sepse është shumë e nevojshme, sidomos në pjesën e kulturës, punohet më shumë edhe të investohet më shumë, sepse Hareja është i vetmi vend ku fëmijët mund të shfaqin talentet e tyre. Ne organizojmë programe për një qershor edhe për festat e fund vitit, kështu që fëmijët mund të shprehin talentet e tyre, do me thonë, në programet e tona që organizojmë ne. Ne kemi bashkunuar deri më tani edhe vazhdojmë bashkunojmë me 4 shkolla fillore të qytetit, po ashtu kemi bashkëpunim të mirë gjatë për programe, si do masë me thonë me shkollat e qytetit, kurse bashkëpunim kemi me të gjitha shkollat e komunës sonë, si në organizimin e ligjëratave dhe aktiviteteve të ndryshme. Pa, Adelina, unë falenderoj shumë për kohën tënde, besoj shumë që të pakten atë elementarën kemi arritur për të prekur dhe për të drejtuar audiencës për një
ndihmesë, sa do e vogël, por që shumë e rëndësishme në këto situata kritike. Nëse më lejohet të falenderoj edhe disa persona të cilët kanë kontribuar në shoqatën tonë, përveç zotrit Sfaj Latifi, i cili ka mbështet vazhdimisht, domethënë aktivitetet e shoqatës tonë, sidomos me nevojat veçanta, ne kemi pasur edhe ish-kryetarin e komunës zotrin Idris Behapin, i cili gjatë qeverisjes së tij edhe ai domethënë ka mbështetur të gjitha aktivitetet tona sipas mundësive, po ashtu edhe zotri Abdulla Hoti, i cili ka mbështetur shoqatën Harea, domethënë gjatë kohës sa ka qenë ministri i financave. Po. Abdulla Hoti, profesor Behapi dhe Smail Latifi. Është kënaqësi që ne i kemi këta njerëz në komunën tonë të cilët kanë kontribuar edhe vazhdojnë kontribuojnë për shoqërinë tonë. Unë i përshëndes të gjithë dhe i falenderoj të gjithëve për bashkëpunimin edhe për përkrahjen e tyre në shoqatë sareja. Sidomos fëmijëve me nevojat veçanta. Patjetër, ndërkohë që unë si qytetari i këtij vendi, jo si gazetar, jo si drejtues i programit, përveç mirënjohjes dhe falënderimit kryetarit komunës zotri Ismail Latifi, i drejtohem me një apel, ai që don gjen mënyrë, ai që nuk don gjen arsyetime. Për fëmijët me nevoja të veçanta marr parasysh që është vetëm organizat, po bëhemi tepër duke përsëritur, nga që Hareja është vetëm organizat e cila merret me për kujdesjen dhe mirëqenjen e kësaj kategorie, edhe ju mund gjeni mënyrët pakten edhe një herë, sa është kjo shumë momentale që gëzon shoqata Hareja, për të ndihmuar, sepse jeni i vetëmi burim që në një farë forme arini ti mbani gjallë, sepse nuk ka burimet e tjera përveç atit të kuvendit komunal. Edhe njerë falemderit Adelina shumë, ne do t'jemi në kontakt dhe besoj bashkarisht arim për këtë kategori të bëjmë një ndryshim. Pa tjetër, falemderit juve edhe falemderit televizionit dhe me dhona televizionit tuaj edhe gjithë bashkadetarve tonë që në shikojnë në këto momente dhe që në kanë përkrahur, falemderit gjithë ata që në kanë përkrahur edhe gjithë ata që do të në përkrahin edhe më tutje. Shumë mirë the, faleminderit të gjithë atyre që na kanë përkrahur dhe faleminderit të gjithë atyre që do të na përkrahin. Edhe unë nuk kam si ndryshe për ta përfunduar takimin sonte, në emrin tim, në emër të Bajramit në teknik, në emër të studios qendrore në qendër në Suedi, ju uroj natë mirë, kemi nisur kështu javën, janë festat e fund vitit, do e përmbydhi me atë sloganin, të dhurojmë një buzëqeshje, është më e pakta që kemi mundësi që mundemi gjithmonë nëse duam. Natën e mirë.